Deshat ju jap një një diçka të veçantë për arsye punët më të qyme dhe surprise. Sot që jemi mbledh këtu, sot që jemi mbledh këtu për të festuar 16 vjetorin e lindjes së grupit Beta e Shkodran e Show, kemi edhe bashkimin e grupit Beta e Shkodran me Sofrën Shkodran. Dhe si që shihni, është një logo për bashk e licencuar me gjitha rregullat financiare të shtetit. Dhe në këtë bashkim, njëri më tha pse bashkoni, tha Sofra me Betën. I thash, ti si intelektual, do të moshe pyeti tjetër, pse bashkoni kaq vonë? Sepse Beta Shkodran, Beta, nga Sofra, nuk janë të ndara, nuk përjashtojnë, por presupozojnë njëra tjetërin, janë binom i njëra tjetërs, konvergojnë një qëllim të vetëm, dhe duke bashku dy eksperienca, dy forca, dy përvoja, dy ide, dy mendimet, edhe rrëdhimisht do dalin edhe suksesi më i madh. Jo për të limituar sfidat, po për të sfiduar limitet. Dhe këto ditë pas zjat me zotin Xhelal, producentin e Sofrës, kemi bënë një program shumë ambicios që pretendojmë se do të jetë shumë i suksesshëm. Atëra le t'ia lëm këtë premtim realitetit, se jemi edhe në fushat zgjedhore edhe para dasnjë duhet na besoni se çfarë kemi thënë kemi bën. Tani, si zakonisht, prezentimin e betazhive në takime e kanë bën moderatorët, ose drejtuesi. Kësaj rrëdhe për t'i afru sa ma shumë bios, do t'a bëjnë vetë betazhit prezentimin, por unë desha e tha dhe Dilaveri nuk ka problem, sot në mungon kampioni absolut i Betër e Shkodrane, Indjeri Agim Rudina, i cili dha një kontribut jashtë zakonshëm për këtë grup 16 vite, dhe është një mërit e madhe edhe ti që u lartësu kaq shumë Beta Shkodrane që sot imi mbledhë në lokal me pesyje. Tani t'ja lëmë rrodhën prezentimit, por një më nërshim se prezentuset i kanë bëjë qik me furqe, ne do t'i bëjmë i qik me thomë. Po në gjemë arret ju boni, hakut më gardhë në Sheneja, tu e pas bujar zëralin, që në duhet ardi Gjebreja? Asi herë unë s'karmon hau. Me ken burë, a zërë me ken, ti më risuf më të krytë mau. Oke, këtë va ki gjohë mërëm. Me më një pëmën dhe të hapët grofa, në do të majtë mërën në tokë bastonin. Ma parë majtë tri lopë, se sa majtë në gjokë shabonin. Bravo, bravo, bravo. Beta jote është me vend, një gjamirë ti Dilaverin, po si qitë në gjokës me hangër të shpët Johan Kamarierin. Okej. Pa në gjoni, mërë shok, që të tonë kena një halë, thu se janë vunë ngarë Beta gjitë kush me e banë barkun matë malë. Pa, është e vërtet, një në mirë që a thot Kasapi, se dhe kur më lëndë me banë provë, më shraki i venit të afkrapit. Qingore në tonë jetën e kam bi, e ma shumë për qenë duhoni. Të shqitat dy që i përmendë më lidhi me barkun, matë ma dhe ka e dorë të bani. Fjallë të minja dalin tolla, kur i këndritat në e ziqiri, më rëvesht marrë gëmolla, sa dhe i marrë e ka kërësë njëri. Për me fol, rotull ju sola, e nuk deshta me gabu, këtë vit veqa gëmolla, asë një kile se ka shtu. Jena bo ma kësë se fmija, që të nditën rrinë të i bubru, që në bo një pandemija, kena frikë dhe më peshu. I kësaj bejtë s'poj heku është et agim ju moni asin kur ju shaf ju dyve bashk duke në të manë si holdi me trashin.
Na të dy jena Rusion, por të përshnes unë ty Farida, 15 vjetë në palat sportit, kosh bane Farida, më gufën zemra nga gëzimi, topin kosh kur përfonën, ku në trap shfutet Farida e trepikshin e shenën. Êshtë përdu me gjithë një bejt, nuk përdu më prek nërtela, a ka mullësi mu që të në kam se ka ardhë Agroncela? Pa i flas edhe dy fjallë, s'po që unë kam po flas prej në vënd, kam menu da bejt a gji me i krasu me da ish blokmen. Unë si natyr, unë jam i qetë, e s'kam qef me barru muj, pa fellaj me vedin një pari që hatri mas menaj me të kuj. Ba me i pyt da Sarahosha, për meze e mirë thoi nashtë putarka, jam shnur shumë së mërthejet gjaketa, jam basi Luan Hajdaraga. Po në gjama red ju boni, se për smrap të të skapet veshi, shif gjelalin me mustache, atë duket si haqileshi. A papa është e vërdet, një e mirë të qatë të nëgaj, shif bojarin me kostum si me kene e kura një saj. Hilmi Kurti se pin alkonin, ke që birën me kanache, ba me pas të i fje mjekërën ma gjatë, në duke shkrejt si erion brache. E ta shjena thënë kokë zjedhjesh, se gja janë minë kunë nër lista, shifi sufin sa ka krytë në duket krejtë si palimiska. Ma ba trupi, fela fela, em një gjoni moj shoshni, i ky është i madhja Agroncela, që i respekton të bejta gji. Ty të ngoja, Faruk Kaleshi, mirë përja thumë, fjallën shoshnis, e ka respekt tanë Shkodra si e neri i Shqiptaris. Një urin të qanë të bëj, se kështu shumë akome. Përshënës Agroncelen, mështetës i krysor e bërë Shkodrane. Prap një urin tjetër të bëj, Teshi një në erdi pranvera. Ta uroj këtë mandat Agroncela, e ma vun mandat e tjera. A, Gjelal se bol fole, ta shtë ty të erdi radhas, pa pusha një herë kur pa mduke si tavlan bala. Dikur të vëzhë kë këna ken, shumë e këna parra të neqen, në bashkëm i qënë vjeq, tavlan bala në mërë të keqen. Sin kjoft grua, sin kjoft bur, unë i them do fjallë të vërteta, mos ta menoni kur se si agim rudina na bojmë bejta. Nuk kam qef shumë me nërhy, po këtu po i them të tona, po ja u them edhe ju në sy, agim rudina, zban monona. Po më një gjomër bejta gji, primen s'ko si Shkodra në tonë Shqipni, po mos i fut vetës agim hole, se kanë thonë qefi i Shkodres malësia e mole. E, unë e kam pas këtë farfatit, me kënë mes prej bajs kastratit. E jam zyshen filore, e dhe bejt ati marë përdore. Po në gjama i lumë dila, shkova me gjujt pesh më bëndë shkorë gjuna njëllë. Ti, a jetu qitë bejt, apo jetu qitë prallë? Nda që me fjallën, nda që me shkrim, ta na bejt ati janë babuj. Që je gotra kia gim, se në teatër në leve që ujë.